Nimm das Breach, Mao. Chu! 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 Chu, hai, Wan! Aber du mit Decken, Juma! Chu, mora se kret, Ginja! Pongoin! Mas pasunis! Eti po flana! Kadal! Shkau bo, bre! Shkau bo, bre! Po apeti dhe lufta! Po qysh nuk filloj, e me zom ma keq! Na shkoj posht pasunia! Kadal, bre! Ku pas ka kris? A pet na i kanë në shpija ta! Jo shpin hala nuk na kanë kall! Veç mali na hongren kret, mre! Ku është, bre? A shkijeta? Jo shkit, po kujshia! Vjetët a agës let, mre! Ku janë, bre? Që ku i ki për mi kry, edhe ti dën me të hongrë, mre, i qyqe! Aha, vjetët a agës let! Pa, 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 pa! Shkop dhe vjetëta në Sërbi, e botu zharlak e lëqon ka lëmbësamin. E pa shakuroni, pa tja bon atije, me tja shkru një atri shorte, turqiniz ati. Hajde, hajde, ka! Hajde, kutu! Hajde, tim, hajde! Hajde, tim! Hajde, tim, hajde, hajde, hajde! Hajde pim kaj qaj, se pas ke vjerën halo gjollë, bra? Leti let vjerën, une nuk ju marrë në lu vjerën, une let ju marrë për kaj stile mu përloh me ty. Mu përloh me mu? Po apo do më përloh me mu, bra? Apo do më përloh me mu, si s'kish qef? Apo do në karate, hu hu hu, kufu hu? Apo do më rehti me mu, pelevon që, si të nxes të qkyn ven. Apo do më rehti si knusat? Tak, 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 tak. Apo do më rehti si qen? Tri, kret, bre, tri. Po të këke po dalë, bre. Po e të të qimë, mu më ka të e gruja. E valohi, bilohi, mu, nuk më bjen men, mu rrëh me njerë gjallë. Ti peshe, vesh nuk rrëh, fram e gjithë ljo për tërës. Letë qëre, më zbati hajgare me muë. Po, nga jara unë jem, shka po du unë ty më thanë. Ha, falë, bre, po pëse me po hajgare? Letë, që ata vjeta që atje, a janë thot? Jëtë ljo, pës janë. Po do me honë të mitë, janë të mitë, të mitë, ha? E mirë, pra. Qërë shka për thëmë, edhe një herë, ti gjeta vjetët në kalamës temë, ti me sy kur mos kimi pohe. Aj, cilë. Allah, hila për që jetë punë këka orda. Po nuk o bobre nëmi, bre, cilë, që jetë tra nuk, kretë jeshtë ashtrisë. Qërë, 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 u e letë. Leti, nëmi pa nëmi, vjeta tu ma hangrë në kalamëqin. E pasha kuronin, gë shka për thëmë, une për kalamës pushkë qësë. O që Lebrat e cim pushkën, pa jeti demokrat a ju. Demokrat jam let. Qysh bre demokrat me pushkë? Pa jeti qaj që 10 vjet tak pushkë nuk e bo për shkak që zoj farë politikës pa zëre. Pa du me hunë, e ti që tash për dhe me qatë pushkë, mu mi mbi që të vjeta. Pa je normal a vertikal. E, a galet kanë ruhe sopi. Pe që kena marë, pushteti në ndër tash jena bo matrima. Ska ma vërtetërte, edhe nga shka pëthëm. Ruj vjetat e mësile mën kalamës e pasha zëten jetë pata, a mërë dhe shka pëthëm. Po qka din bre vjetat qka pëbojnë? Po ata janë hajvan bre, ata janë hien dhe bërtonë në hojnë kalamës, kropë, kropë, kropë si gjonja. Se kështu që pëthëm, une si izshan, pasha të modhe zëtë, për 700 vjetë nuk ta shkeli ty o borin tënë bashkë, ishtë tak, rak, tak. Leca, qëre, qëre, hej! Ata vjetët, a petë më dëmë jamë sy kalamuqit. Po ty që 10 vjetët kanë bosh kjetë, rëpit të kanë djekë, bre. Kur zonis të kanë jehe, bre, qenë? Në pasin hië, 3 vjetët e mi, në pasin bo shërë. Po nuk u bo nëmi, bre, dreqit për loftë. A je mërë ti normal, a je vertikal dreqit hongë. Leco, që që pëthëm, bre, burë? Edhe një herë ti gjoj, vjetët kalamuq, Pasha zëtën ki me mjetë pa ta, edhe unë e ti kena më thuj keqë. Jarare, mësile në kalamës e të më dzopi loja me muhe. Katar për ti, katar për se e ndresi këtë punën e. E ndresi këtë punën e. E ndresi këtë punën e. Mos më gojnë ti. Ku jeti, ku jeti plus kuqka, kuqka zonave. Atë këm hombra mësi, mësi lukën e të huja, atë këm hondën e, atë këm hondë, ha? Letë, ljopa s'ko faj. Në kalamës nuk o hi lupa, po e nhi vjetat. E di ule, e di kështë e shalim. A gjithë, pësë më të besë më fatë me i kamat të shrija. Atë këmë honën e tyje,
atë këmë thonë, mos e mështeti mua në bele me demokratë e Kosovës. Atë këmë thonë një qinë herë, mos e mështeti në bele me demokratë e Kosovës. Po e di këta që 10 vjetë jenë ka bojnë politikë, pa qërë, kjo për të bu nërvës. Ueleco, lije më së rëllupe se lupa s'ko faj. Në Kalamës jenë hi vjetat, apo mërvesh? E ti une, kje ko bojnë, se kje lupa jenë, jenë ka bojnë me sy vjetave. Me shku në Kalamës atje, a di, u e di atë punë.